or Lactis Nandishni. Ja pra të dashtë të rishikus jemi me Noisy Noisy Crew Weber. Në të vjetra, po gjithë sësi, welcome to my shpi. Okej, tani të tërgojtë të sanga dhomat, shpin, bachen. Ku të vazhdojmë? Të vazhdojmë nga sipër poshtë, nga poshtë sipër. Më mirë nga sipër poshtë. Ashensori ku është? Ashensori këtu ka, kur bësh këtu do të ka atë. E keni në plan, ëh? Si kon dalim pak këtu. Çfarë bën Noisy këtu? Këtu është kur vi nga kërtimet e gjata, kur ka qenë të mirë si plan. Të vesë se këtu me këta për edhe lekë, dhe është kur gjithë në të guest in the house. Aha. Fusë njëmi lekëshit. Bëdhe lekë. Bëdhe lekë. Zinxhiri? Me lekë të kësaj? Sa të tajtë vogële në për shpijë komplet me lekë të kësaj. Oke. Sa të më kemë në rizë nësa. Da ma dhu një të shpija. Noisy Noisy businessman. Hajde pa të rëgjëm në dhomën. Ja në dhomën? Tu ku është këndodhë magjia. Po një gota mërë. Kjo është arsia së më një tërë. Si e ka e me ngota? Leandra e vogull të duan të qaste. Një minut, një minut. Leandra e vogull je shumë e bugur se bapë. Nuk kam mund ti ka që bugur da kesh boti. Të nëso mu e i kam dhe letra në shpi. Oh? Is quite comfortable. Comfortable minjerë kështu që... Tu ndodh magjia, ha? Tu është magjia. Tu e një sërit e Noisy. Po me se... Vetë se nuk të regohen do dhe i sërit. Po pujta, ti bëmja ca pytja. Po Noisy tani, është qumë që thy zemra, po që në këtë krevat vëtë një gotë e zemrës jenë. O, qa pytja më gëpa. Si është Noisy? Kjo më tjetë pytja më është tjetë stime. Se? Êshtë player apo? Noisy është djali më i mi që egzistonë. Po. Gjitha do të thashtë të theme që ka ndarë për mu. Janë. Shumë vërteta. Ta shëtemi më i madhë që kam gjuhën që ti ke lën një gos me barë. Dhe s'do me e ditë fare. Pa që të mërë në tepë. Arsyja vetë me se da shpikim ati loj ta shëtemi se se cënë prej ko familje. Sepse nuk është fare vërtet. Normalisht, kush ka tru, kush e ka ndjuat dhe situatet dhije që është një person i dështum, një infeksum mas Noisit, nga dhe vetëm e ka thonë për të marrë pak si famë, ose të mërën pak në sy tjeve. Oh, qa gjitha? Hello, Shqip anglisht, Noisy mëso anglisht. Ta një ti mëso në Shqip apo anglisht? Kur, probleme është që asë Shqipës e ti perfekt, asë anglishtën së ti perfekt. Që e kësë puna e ime, nuk. Normalisht, kështë që kur në vëjitët shumë për tekste, fjallë të reja. Fjallë të reja, din. Ja një të shojmë. Ja ti bëjmë një test, Noisy. Unë jam. Ti je. Jo, jo, a jem. Noisy nuk ka shanse. Elem. Teknologjia me Noisy? Unë jetoj në studio, unë jetoj 24 shtatë jam në studio, kështu që kjo ka këtu që shkoj në Skënderbeut. Po jetë shohim këtu në Skënderbeut. Relaxing music, as vetë se ti, po problemi është... Dëgjon Noisy greqisht? Lërë qoft. Qarë, kjo do të thyrë për shumë, ka shumë mund të zinë që kjo do të thyrë. Ipë. Këtu qëfar ka? Këtu ka vetëm rovat e mija. Këtu vishet Noisy? Këtu është një qera rova, kur bëhet Noisy dhëndër. Noisy qënë serios? Noisy dhëndër. Një sekund. Këtu mund kënja 8 milion vjetë pa përdoar. Gjurat bugra? Ja, gjurat bugra. Dhe që është problemi këtëri, si më dhërat a marrë, po kur në kërështë të lojkëmishën, vetëm në përkëshu rase fjesë ose dasmës. Ti thjesht në diesh mirë kur i kërë? Pajtën jam kur bërën në 50 vjeshtë dhe i përtorë. Së është kërështë? Kjo do lapo? Njëta gjë. Më shumë. Po më surprizon.
Të thash kur bëm 50 vjeç, do ju surprizo akon më shumë. Kjo është përdorë në këngën So Hot. Ndjire, ndjire. Qupi këngës magjik, dhe? Kjo është videoklipit So Hot. Tjera të zdi. I ke përvuar të shesës një bejto? Dhe kisha bërë lekë, e? Shumë lekë. Kush është roba me preferuar ato për ty? Kjo është Rockaway. Rockaway. E Jay-Z. Ma ka dhe në Jay-Z-ja, pas të thotë. Jay-Z-ja të rabe. Ka me gjiktuar dushi, do me guzhin vetër, tu ha buk, tu qes flokën. Një sekund, një sekund. Shpjegoj e pa këte. Po që ti shpjegoj, janë gjera që mi plen mamu, si di. Shpjegoj edhe këte. Edhe këte, kjo bën 4500 lek. Është sekreti flokëve tua? Sekreti flokëve? Ishtë i blej, nërës është diçka që mund bën më të pasër, kaj se jam unë e blej. Shumë për... Tani, një sekund, kjo është si studio, këtu e me frimzim. Jej, dhe themi që, hitet që bëhen dush, nuk bëhen në si ven. Ullë përshamu kënga ime Oh My, melodite këngës Oh My, melodite këngës, kushka qenë djetër, O Tjallë Me Zemër, jam bëhë komplet në dush. E kam një titull në album, një titull këngë, Hit i Dushit. Hit i Dushit. Ashtë me vërte, nuk e di, unë nuk e di për këtë arke. Ja pra nga doli. Nga ti dush të kërë. Fatë kësaj kënda O My, është do falë ti dushit. Këtu e gjë gazetet? Këtu, besoj për ti. Kër lexë, thashtë që teme dhe këshia, tu jam zakonishtu që kur foli keqë për nërëzë ndini që vetëm tu e lexë, thashtë teme. Tu kam thë, vetëm tu kam kohë për thashtë teme të juja. Këtu falë ndej. Ku është pamë në... Pamë e nga deti këtu? Nga deti këtu. Nga inspirimi jitë. Vazhdem këtë dhëmë të tjera? Vazhdem. Qëfar është kjo dira këtu? Po futbol, keli loz në rektu në balkon? Bile që kemi provu, po jo me këtot, me protokall. Me protokall? Ja putëm protokall të kokë. Orange juice? Orange juice. Oh man, what's up? Këtu jemi i kuzhina. Portokallet që tash me atë lëmë futbol. Portokallet? E sipëm. E sipëm e në balkonit. Bravo, bro. Më shohi marrë me këta gjese që bëjë këtu, dije që kokainu është këput. Nuk da të rëgën për pjesë. Kjo është vera me karota. Kemi verë kështenjësh. Me këta blujmë frutat. Me këta bëni verën, besoj. Me këta bëni verën, po. Edhe rakin. Ja. Frutat, unë pa frutat nuk qërëm dhe të njësë, posë si mora ato vitaminat të dura, më shko është gjithita të tërës. Do me thënë, këte, këtu. Po, më shifë një këshu, unë doja e shtroni farët, më shifë një këshu, unë. Oooo, ja dhe një anë tjetër nëzit që se kemi parë asë njërë. Ok, disa dhe vetë, e këtër, që do të gëtëj, një gjithë fokus. Shovim për grifejnë? Shovim për grifejnë. Pastulli janë të? Jo, ajo është lëngë peshku në vetë. Dukës është lëngë peshku. Kusht donë? E gatuar nga? Mami një unë. Oke, disa të përdojmë një vez. Të bëjmë një vez? Një kuqë. Gjitha përdojrë shako? Unë? Ato që më njohën e ti shumisë e sa mjetit gatujnë. E ka marrë nga pa. Leta shojnë. A për pasës ke ku shko? E, shefi, kjo është shef. Do të talinu? Pasë që ti e të lutën. Oke. Kjo është një qesë blazëror, a? Opa. Bu? Nga të rego. Atere, të dashëm. E marim fterën. E ka... E bim këtë soba. Do e arse? Një ves do ndajnë bashka po të avun? Për e nga përgjusëm. Oke. Ska, ka nga të këmë të këqia. Ka nga bo të ngrim. Problemi është që nuk e di se sa... Ako ma shënë zekë, në gjenë në duhet, në depresin pak. Oke. Orë sobja shteti. Orë sobja shteti, ne? Drita pas ka duket. Ka, ka. Êshtë on. Kjo të stohet me në të bukë, po nuk kemi as bukë në duhet. S'kemi as bukë. Që? Qëfa janë këto? Ju lutëm, barbon, peshë barbon. Kjo është peshë barbon. Këto i ka vetë? Sa po kanarë, bile s'ka porti.
Do një? Jo, falim derit. Të gjallë për më derit. Kuj do një? E, provo, si do që t'jene. Vede. Kjo do e një vit e gjysht të skuj jetë një, se s'cjeku. Ne presim. Përveç vesës, Noizi? Nuk është turp, ha? Nuk është fare turp gatua. Vëtë mos ja të rgoj njërë ju. Femë atë ftesë në vëzë punë, nërse se ke ditë. I ke gatua në një femër një njërë? Jo. As njërë? Po si ti e ndorë sa martohesh me të dhe thotë përse të gatush për mu. Ti ke problemin që mos bish prej e femërës? Atëhe unë gatujmë qeftas gjithëve. Vezë më të bugur se kjo. E pa t'jekur, ha? Ke menduar t'hapësh restorant? I kemi dhe ato. I kemi dhe ato. Ja pra, testi. Pashtë të nxetë, të digjën. E një talent i fsheu i Noizi. Kriti jo dhe? Jo dhe. Shumë falim dhejt për gjetër shëqerë. Gjetër shëqerë. Pra mërëcija parë për veza. Kjo është pra mërëcija, këshu bërë në mërëcija të ndajën time. Dhe vezë me shëqe, kësha më një? Ti gatuan bugur. Por? Por, rri me muzika se me gatimin të falimentosh. Në gjithë, mami më kam su më spëquat që të damë. Po, të barku? Të barku. Apo Noizi? Ta që e lam boxën, i fillu muzikën. Aha. E kushton të që muzika e ka dhe belin. Do të dimoj, është blazërore e gjitha. Nuk ka asgjë. Asgjë të keqë. Okej. Vazhdoj. Marrë në i këta. Se të rgoha, se qa shef jam, ta një të rgojt talentin tim kërte muzikës, të shkojnë kërë studio, se me shpinë, të flasën për shpinë do një atërë ditë, të mbërëjmë. E shkojnë? Ikim. Ikim, të rëzirëm. Imi, imi, ma e no. E gëtë, marë gjitha. Gjitha! Ati, okay. E zeza. Pra, provojmë pra? Kje qenë me gjama të zimë së më duke. Ka të tatuat janë? Po të mija, kom shive. Në të njimi a preferumër e s'pja. Kusë e kështë? Ti përshëmë që e shkurte, kur t'hape të kjo ke nevojë. Falim dhejë që jetë këto, ve. Sa ka bëhë kjo Noizi? 50. 50? 50.000 euro besoj. Mi, pa arrojnë me tonë mi. Arrojnë me tonë mi. Full option, nësë më shifko. Personalisht, e din që më vdes më shpërci. Sa kap me kap? 300. Sa ke kap ti? 70. Së që ke gjo? E pas ke lëmë për 20. Duket që Noizi e ma makinën all the way back. All the way back. Po s'ka është dhe e vogël. është dhe e vogël, o? Kru që du të shodë që të bëm dhe apë. Të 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 njërë soundin. Burare një detaj më para. Qëfar është kjo këtu më brava? E një të përbishme. Ajo kërbishtja nuk është kërbishtja, është këshu. Janë të vinë famë të qatë.
Edhe shkruajnë emrat e vetë zakonisht. Edhe pse është lavë makinën, duket e kanë bënë një fart. Tu kemi OTR. Arsene. Arsone. Arsonel. E një personelin? Po. Arsonel. Len lojzin rehat. Artista dhe Porsche. Po Porsche sa ka bërë? Kjo 20.000 euro. 20.000 euro. Pra le të themi 50-20. Bencat 34 20. Çfarë bën muzika? Falënderoj Zotin që më ka dhënë me gjithë zemrën. Tregoj se çfarë adrenalinë. Era go. Sof Trade Studios, this is where my magic happens. Tu ndodh magjia në rrugët e vërteta. Ja, pa erdhëm në plazhin e Durrësit, ky është lokali. Ky është lokali? Ky është lokali, ky është lokali famshëm Noizi. Si ke qujtë, OTR? Jo. Si qujtë? As Noizi. Si? Familja ka vendosë e vejrë me tete Rigels. Rigels. Shqo që, stacion në i tre, tipë më përklaun. Rikelci! Staffi, më i mirë botë, po shëtesim Staffi! Ka është gjemë të bugë, janë lullë, tekëm se mami, në rastë edhe ati njës, të ati moshin? Sa është më? 30 vjeqë, pa është të bugë që 30. Po në shpitin e saj, ajo është 25. Në më në tekëm të mamit, babit të i blejme gjë tjera, të bugë shpitin. Babi është më agresiv, të lullë. Më do lullë. Kjo është protokalli. Kjo është ai portokalli famë që finë e vërë. Edhe një për shlanta. Opa! Kur s'ka marrë një e mojë mirë? Nuk mund t'i me qajtë. Talendet. Pia jo t'i përshëruar? Qa më bëni e mu? Qa është e përzirja vodka e t'yre? Mi përzim gjitha të vodka të t'yre dhe mu më bëm... Edhe nojzi hum. Rumë në kuare. E bash pijen? Me që jemi kë kafja, pim një farë English tea si këtë të vjetra? Nostalgji! Ke dha ma private të lutë. Tu, ai, tu dhe përmë vetëm barbecue. Kush nuk ka ardhë, një milion veta që në tukë bëjmë barbecue, jemi privat, nuk në nga thonë asë dhe një përsa. Kom shqit, me sizën? Kom shqit, jam sume. Jam sume shumë. Nuk ashtë të nojësi për parë në mi? A qenë viti 1997, një janar. Në këto, kër arritu në Itali, janë apë dyrët automatikisht, e kam vëtë më vrapë mrapë. A qa është këpun, është më apë dyrët automatikisht, e ta është babi, dhe atë dhe i kanë vetë ato. Edhe, imaginojnë, që në momentin kër i ka në atë sekund që u largohën është i pje tije që i kësha jashtetën, më duke të vetë si i humbur gjithësi. Pastaj, pas dytë ditë që arritu me në Londër, i fajt i kishë me të Andrejni, kam që edhe i vogën për ta kuptu se qëfar mirë është ka Londra, po normalisht më mirë se Shqipëria ishte, për shkak se tu ishte një luftë e madhe njërë, edhe gjithë shka në botë dhe ishte më mirë se Shqipëria në të momentë. Që ne u finoj si nga Anglia, dhe të një vënd i jëndrave? Trupin e kam trupin. Trupin e kam tu. Mëndi është në Anglia, ko. Mëndi është në Anglia. Fakti kishtë në momentin kërë zbëllohet që ka marrë diska pozitive nga Anglia, cili ishte talentin për muzikë, e erda të adhëroj e Shqipënisë më shumë. Këtë që janë të bonë sa Shqipërin, e kam mungu Shqipërisë më stemi, që se ka pas dhe një. Nuk bëtë fjallën për mu, edhe gjithë qurët i mi që e kam grup janë te për talentum, që muzikin e bëjmë dhe e bëjmë me gjithë shpio. Hajtë gëzuar për të. Gishtin? Gishtin nërë. Dhe klas? Cheers! Cheers! Merëm mali për shokët? Falë rëthanëve që kemi kryu vetës kushtet, takohëm shpesh me to. Në për Europë, ku kam shfaqë për shumë koncertin në për Europë që i bjetë tjenë qdo javë, jashtë e qdo fundjave, takohëm shpesh me qurë. Kudo që jam. A ke qëtë po ajë shokë të mirë sa që ke lënë në Angli? Këto 5 vjetë?
Gjo, kam gjetë shokë që në kam ditë interesi, si që mund t'jemi shokë të dy. Ama shokët e vërtet fëmiris kanë qenë ato parë si me u formu Noizi ka që masa që të shumë. Kanë qenë shokët e fëmiris, ato shokët nuk mund t'i gjekuar mu, ato që kam lëndi, ose këto që kam lëndë tuk, ku kam hiki vogën, në sukë. Ka pas një moment ku ke thonë, o zot i madhë qak du në Shqipëri. Ka ndodha i shokë? Se ke arë nga një realitet dhe një realitet tjetër? Fillimi ka qenë të rrë qështirë. Qa aspekt? Në aspekt që edhe kam qajtë. Edhe ke qajtë? Edhe kam qajtë, pra një. Ja dhe Noizi. Kam qajtë. Imaginoj e kam tatuar gjithë barë ku ne e nuk jetoj. E hemi në vëndi ku kam jetu në Londë. Që ka qenë Greenwich mësoj? Woolwich? Woolwich ka qenë bashkë nga gjajime. Rrëthime e Greenwich. E kam thodhe tjera, apo se kam presu shumë. Arsyja që jam ka që sukses shumë, arsyja që jam një person që jam në këtë farfeje, në këtë lëmyrë, mirë ose i keqë, pozitiv ose negativ, më shpallem në vizë. Nuk e ke i den, nuk e kam njës dhe den se që fa kulturë e tjepa i dojë shtetë. E din gjitha të persona kush kanë jetu në Londër, janë disi më ndryshe emigrantët e Anglijës, me emigrantët e tjerë. Emi albumit ka qenë pak më ndryshe, i cili ka qenë shumë më ndryshe nga tjerë. Shumë më ndryshe tjerë. Po mësë kam pas nevoj të avej shumë më ndryshe, sepse puna ime ka tërguj që është shumë më ndryshe nga albumet tjerë. Adi për Elizabetën. Welcome, mirëse vini, mirëse vini. Kjo është DJ-in personal, kjo është Nordic, kjo janë të sa nga qunat, përshkak se qunat e tjerë në kanë, janë shpërndat gjithë, ca janë në Itali, ato që kanë bazdetë më shumë në caktuar Shadow, e përshëndetëm shumë, varosin e kena në Londra për momentit, më në jam shpërndat, kam ngellë vetëm me trajtë, në shumë, to më kanë apaj në dy liqë nga Pasova, si kena një koncert, në, kush po fitore? Pa, kërde të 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 Bohemi? Qësa? Si që e studio? OTR Records. Shof që ke shkryt OTR në mur. Para disa ditësh një fëmi vogël bërtiste OTR, OTR. Edhe pyta qa do të thotë OTR? Më tha organizata terroriste Rigetsh. Sa e vërtet është kjo? Noizi terrorist. Jo, kjo kam pasi mas shkronjave, po faktikisht OTR do thotë on top of the rest. Që të thot? Mbi gjithë. OTR. Të tritë grupin Londër e kam bëllë një on the run. On the run për gjithë shka. On the run drejtë suksesit, on the run from police. On the run. On the run, devizja ose në rapin. Sa ka shku studio? Të duke që ke një studio, jo shumë njëzë e kanë shukuj. Ka shku. Mund të them që ka mbi 200 euro. 200 euro? Mbi 200. Qa është gjëja më shtetë? Mikrofoni, Neumann, kushton 3000. Për flasë nga Malsia. Malsia? Pastaj është mikseri. Në ble i ri flotër $20,000, unë e kam gjithë në 10.000 euro. Që ke dhe biznesmen? Normalisht. Ku po të fjallë për një shumë majhë madhe. Po kush e operon dhe? Kam producent dhe tim dorë në kip. Qfar bun kjo? A, ki gjithë të kjo. Qa bun kjo? Kje ishte pjytje keqe? Jeremiah Strange. Dhe studios unë jam Jeremiah Strange. Ti Jeremiah Strange. Sa lek apo priceless? Kam, I'm priceless. Nuk mune mu vle. Së mune, sha? Vesh mune mu shiu. Për të shohë për mirë. Ti nuk e ke probleme, sër? Jo, jo. Pa da kemi arë. Kushta ka dru këte? Ta ma ka dru një miku Ingjinu nga Tirana. Ma ka ardhë dhe në ti ki qëtë dhe gjërës, kështu që... Noizi, edhe paf, direk! Me dashë me bërë grabitje, kjo është pistoleta më e bugu që mos me bërë grabitje. Edhe është goqaj... Pa prap, e, mos bërë një grabitje. Duke se qeta e gjohë që Noizi nuk do me të rëgjë. Noizi, qa është kjo? Prit, e gjeni do të kush është Noizi këtu? Kush mund jetë Noizi? Ky bjond i vogël. Ky bjond i vogël, e, po paske qeni i bugu kur ishe i vogël, qa ndodhi? Ta një jam bëmë i bugu. Ta një bëmë i bugu, tani jam. Kjo është një thikë e jetë. Thjesht, ti e përdo për bukën. Po kje kutia ku qarë?
Gjërat vogla, po ti bëjmë pak lidhjen. Noizi është i mbushur me... Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë? Një sekundë. Ta jap më vonë. Okej. Ç'ne Noizi me kryq? Çfarë është Noizi? Unë jam i shaktuar. I shaktuar? Thuj. Babi im është musliman, mami është katolik. Po ti ç'ne zgjodhe? Për shkak se desha me la mami vetëm se motra i më dashur, është ka zgjodhë botë muslimane, unë mos me la mami vetëm të zgjodha katolik. Do më thënë harmoni fetare në shpinë e Noizit? Gja e më mirë se unë marrë surprizë edhe kur është Bajram, edhe kur janë Krishtlindje, edhe kur është Vitirinë. Sa të doja t'isha familjen tënde. Shqiptarët e kanë vure që kanë probleme me këtë lloj gjona, që për mua feja shqiptarët është Shqiptaria. Unë besoj në Zot. Po. Edhe feja ime është Shqiptaria dhe mbi gjitha OTR. Po këtu që kemi nësë? Kur se këtëm janë që mi kanë dhënë fancët e vërtet. Fancët e vërtet? Letë shohën që kemi. Bile së disa nga gjërat i kam dhënë. Kjo është? Kjo së pëzohet jë mund. Kjo? Gjanë? Buzët. Ha? Kjo më edhe një fancë nga Italia. Ka e mu Paula. Paula. Paula është? Êshtë kjo këti. E bugur. Po, Noizin këtu? Edhe gjithë... Tu... Jo, këtë më ka dhe një fanë që nga Zvica në duke. Nga Zvica. E ka ime? Do t'a bëj pak rëmë mui, po. Pa në rëmë. Po kjo? OTR. Këtë edhe këtë fanës nuk e mbaj më në mirë se kush më ka dhe. Kujtohu se da shofi. Po, se di, po, aji kush më ka dhe duhe shumë. Në qoftë se... Jush në shkruani, ne ja vemi e mrinë. Po kjo kur hapet kjo? Kjo hapet, se di, kjo ka këtu qështë kur është hap studio, ma ka se odorat një shoqe nga Norvegjia, një Lareta, që në përkëndesu. Ma ka da në kurs që kam hapë, sepse unë praktikisht spi alkohol. Që ke qëni mirë fare? Po letë, po, unë të them të ju, po të jesë në beson unë. Të tjera, ajo ka qenë kupa e boksit? Kupa e boksit? Ti bëje boks dhe rrugë. Box rrugë. Kjo është këngës magjike. Qa po ndi ishe këngës magjike? Internet. Internetit. Po kjo këtu? Top festet, prapë internetit. Këngës magjike, prapë internetit. Kjo është e notit, kam bësin kampion i shkollës. Edhe notar? Edhe notar, po jam universal, ti si beson mu. Kjo është e pavirësushme. Nuk ja ke dëru vetës, nuk i ke bërë vetë. Jo, po kjo? Ajo është dërat nga kolegja ime Tuna. Tuna? Nga në përqenë. Po fotografia kur vetë? Se di, më ka dhënë që të vejë fotografi me gocën, me lejë. Bukur, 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 bukur. Tani? Kam dhe gjatë vogët të. Shumë e vështirë për të di këtu kjo. Tu është ftyra e... Ftyra e gotës. Parë se shkojnë këtu, që në këto? Kjo është madhja e të lezër të një. Sa ke në unë e këmës? 21 shëndë. Panca, në qëpëse të do një bëjnë dhe ratë për Noizin, 20 e? 21 shëndë. Do të apoj pak vëmuj? Pallurë. Të shofëm qëfar vesh Noizin. Ku që atë preferuat e tua? Atë dasë të më shumë. Këto që kanë të bugra. Me kom e djelë. Zdiku i kam përdojrë të këtë topin nuk. Këtë topin nuk. Këtë dyshit fondet. Po si e ka Noizi? Do nëmë vesh... Jay-Z për shemë, vesh një palat dhe njëherë. Po Noizi sa herë i vesh? Problemi është... Nuk është të dianizim e shqit mendës. Këto nuk është një gjashtë... Do nëmë që... Me dasht me e bat dhe pune e bën. A shi nuk e t'ju që ka po Gjezi, ka shku i ka blenja pëse i bje vesh 365 atlete në vit, a kupton? A shi nuk e di se si e bën e, ose, a i ka mundësim i bëta, po nuk më mërë me e që i bën. Sepse i bje blesh 365, jo për një gjo, po i bje të hargjosh kod të ble atlete, shumicën e kod. Dhe a i s'ka kod? Po nuk e di unë këtë punë, këtu që ka? Ku? Këtu. Këtu është dushin. Dushin e paske më të bugës e studi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Mos po e hapë të? Mos hapë se nuk është demi. Po pas të qërë pësë është? Sepse... Tak, tak... Problemi është nëse ke je vetë dy një këtu, a të gjemë më i bugë ku ke pas qërë më parë.
i pasur është nojzi, sapun. Qelë durësh. Të janë konsumu me shumë, co? Qa? Na, e nojzi. E preferura ime është. E preferura ime është? Kja. Nuk e tërgojmë, nuk e tërgojmë do të markën, po kush e një fshishën? E di se për të tërgojmë. E di se qëfar do nojzi, fanca të kemi, ja? Vite si pasur të kemi. Dhe këmë ajo është më preferuar e një, mos më dërgoj e njëme sepse dhe gjerë njësit. Ti, pas ke shumë parfum. Dë bërë si ajo parfum i One Million që përdo në gjithë. Po shtë angët? Unë ngrejtë sa ngrejtë nojtë i përmëtoj. Hajde shumë këtë punë. Hajde shumë. Okej. Kjo është... Dhe përvoj shti i parfum? Përvoj ti një pak zemë. Kjo është ta me 20 dhe hekur vetë. Te 15? 15 që bije... Te 55. Dhe, më gojë, po më sulin mrena. Vazhdoj ti emisionin. 4, 10, 5. Nojzi, nene. Te përvoj shti një. Hajde ta përvoj mirë. Ja përshun fortun, po që shika shume fort. Besom që... Okej, mu më duhet 10 minutat marrë vetën. Të një udhëm? Qëfar bënë, bërë shtanga dhe futesh mikrofon? Apo futesh mikrofon? Qo më jam i forti? Jo, e ti si është puna, nuk e di. Më duk vendi, du t'i kem gjithë shka në studio. Biles, në shpi, flej shumë rrë. Edhe këtu përdorim, shpijet e plajit i përdorim, përshemë, vetëm kërë jemi shumë vetar, këta? Ka me milionë raste, kur nojzën e zënë gjumë në tapet. Në divan. Si për girave. Përveç banjës atë, veç në banjës ka zënë gjumën dhejtë një. Në mikser, në për divanë. Ti të ndi? Këtu... Ti pra i workaholic. I'm a workaholic, I'm a successful-holic. E këpëta edhe... Tani, për fancat, që do bësh? Do këndosh diçka për fancat, po qështë nuk është dëgjuar asë njërë. I kështë të rëgu edhe një këngë të albumit. Po. E keni gjithë? Një 30 sekundë. Okej, listen. Jetoj, jetën në shpejt se kom shumë për më në ledhë. Bona, qaq shumë zhurëm sa qdo shqipëm për men. Sdo në asmen, as kalem, që jo mreti për kërcen. Në rase ti menon si jem i madhë në ven. Ej, unë të rënzini, motherfucker. Unë i vijet kap shë plaka. Se hello të mama, thuj se nojzi ka për t'fala. Ej, nojzi ka për t'fala, listen. Nojzi ka për t'fala, përse hello që mama, po ti mos preko lala, i poster jam një qia. Good morning nga Prishtina, mi mrama nga Tirana, jeta nashko si kun filma. Ej, si kun filma, ej, si kun filma, ta marri vesh këtë bota, ne jetojmë si kun filma. Kushka thonë se kena ndru stilin, kushka thonë se nuk kena underground, rënje tonë janë t'ingull me qaq t'hella. Disë, qaj të thënë, qaj të thënë. Where it's bar? Thënë. No Lexus. Yeah. No Lexus. Exclusive for my fans, I love you. Veta po të qunat? Si vetë? Ne, normalisht. Ne, ka pasa ka dhe fanta që vinë e shkynë emat të vetë këte. I përshamu, që ti janë, vetë që janë matë të pështirë për të dalën të fanta. Ne, përskimi që dojmë gjatë verës, vazhdojmë grafitin punën tonë, ha? Ne, ndonëme pap të papën dhe Tyson. Ka ma legenda rejbë dhe... Legenda boxin. Legenda boxin. Kjo është Tyson. What's up, boy? Kjo është tu para. I pun kusa mbishni privat, apo e kanë kap vetë? Më mi një flasë anglisë, ta mësën tjerit për kesh ship, ship në për se këptonë. Asa e nëzjeru në këta që kjo tërbohet, ta shumë një se tërbohet për e sotë. Në momentin kër Tajsoni më lehë muaj në rëmë. E kam shumë qef babin kjo. Tyson! Kam dhe diçka tjetër për të rëgur. Tjetër? Vërte. Kjo është surpriza fundit, fërtit. Dhe të fërqej. Igjëm. Po së të duj që ke aeroplan dhe një.
Jo, jo, ka qishe, s'ka. Kur ta marra një ngu zmike, do t'juftoj edhe jo. Do njuftosh. Se qa po m'jep një shenjë kjo këtu? Kuma? Duket se është goma makines. Dile shivje këtu qa po ndo? A, më më shivje atë gomën mrapa, e goma djath. Kjo këtu? Mrapa, po. Oh? Yo, bro, hey, they came here. What? Bye, bye. Woo! That's just shumë qu, shumë shaka gji, por kjo ishte I gjitha në All Access. Dëgjojmë I radhën tjetër.